Këtë të diel, besimtarët e krishterë ortodoksë të Durrësit janë mbledhur pranë kishës së apostull Pavlit dhe Shenasit për të kremtuar të dielën në 11 Mateut, ku në qendër të shërbesës ishin detyrimet dhe përgjegjësitë e njeriu. Në këtë mënyrë, diela sot në për besimtarët e krishterë ortodoksë i është referuar temës parajsës ose mbretërisë perëndisë, temë e cila është prekur edhe gjatë leximit të pjesës të Ungjillit. Pikërisht kjo temë lidhet ngushtë me detyrimet dhe përgjegjësitë që njeriu ka për të fituar parajsën. Pasazhi i sotëm ungjillor ju kujtoi besimtarëve ortodoks detyrimet dhe përgjegjësitë e njeriu, që do të thotë se mbretëria e Perëndisë është ekuilibri i përkryer midis përgjegjësisë dhe detyrimit, e cila zhvillohet në një marrëdhënie ku njeriu njeh veten e tij, të tjerët dhe Perëndin. Mbretëria e Perëndisë është vendi ku njeriu jep dhe merr. Kjo nënkupton vlerën e dhënjes së marrjes, nënkupton vlerën e marrjes së faljes nga njerëzit dhe sidomos nga Perëndia, dhe po ashtu edhe dhënjen e faljes tek të tjerët. Parajsa, mbretëria e Perëndisë, u tha në mesh, është jo vetëm jetesa në një vend të përbashkët me të tjerët, por duhet që kjo jetesë të jetë cilësore dhe qenësore. Hapësira e përbashkët nuk është përcaktuese e marrëdhënieve, por cilësia dhe dashuria është përcaktuese e marrëdhënieve. Pikërisht në mbledhjet e përbashkët të adhurimit të besimtarëve, ku kungimi dhe falënderimi hyjnor është epiqendra, edhe kulmi i adhurimit, besimtarët përjetojnë kuptimin e dashurisë hyjnore. Besimtarët jetojnë dashurinë e Perëndisë, e cila transmetohet në një dashuri për njerëzit. Është dashuri ku Perëndia u fal mëkatet atyre që kërkojnë falje, duke i bërë pjesë të tryezës dhe banketit të tij. Ky proces quhet i plot, kur njeriu i fal fajet njerëzve të tjerë dhe i konsideron ata si pjesë e vetes së tij. Kështu njeriu shpreh dhe përjeton dashurinë dhe për ata që nuk gjenden fizikisht afër tij. Në këtë ditë, kisha ju zonë besimtarët ortodoks që të dhurojnë sa më shumë falje dhe dashuri për të tjerët.